Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në jashtë kontrollit. Jemi sërish së bashku për të folur për aktualitetin në Kosovë dhe në Shqipëri, për zhvillimet e fundit që po ndodhin në Kosovë dhe për zhvillimet e fundit që po vijnë, sa po vijnë dhe po përshkallëzohen edhe në Shqipëri. Për të folur rreth këtyre dy ngjarjeve, kam në studio zotin Indrit Vokshi. Indrit, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kam në Skype Silvana Begaj, drejtuese e rrjetit panshqiptar të diasporës. Mirëmbrëma Silvana, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Do të shikojmë menjëherë një insert dhe pastaj do të kthehemi në studio. Inserti numër 1 tutem. Është zbardhur propozimi i kryeministrit Edi Rama për arritjen e një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, i titulluar projekt statuti për bashkësinë e komunave me shumicë serbe. Kryeministri Rama draftin u ka dërguar dhe presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz më 7 qershor. Ai përmban kornizat, kontekstin ligjor dhe politik, projekt statutet e ndryshme, vijat e kuqe të palëve dhe parimet e hartimit. Tre janë objektivat kryesore të propozimit të Ramës: implementimi i marrëveshjes bazë të vitit 2013 ratifikuar nga Kosova dhe i marrëveshjes së 2015-s. 2. Krijimi i një kornize për vetmenaxhimin me autonomi thelbësore për komunitetin serb të Kosovës. Dhe 3. Mbrojtje dyfisht. Rama thekson se statuti dërgohet për vlerësim gjykatës kushtetuese të Kosovës, ndërsa asociacioni nuk duhet ta zëvendësojë, të mbivendoset ose të reduktojë të drejtat asnjë prej komuniteteve me banim në këto komuna. Lidhur me funksionimin e kësaj bashkësie komunash, kryeministri Rama parashikon një strukturë organizative duke përfshirë asamblen, presidentin dhe zëvendës presidentin, boardin, grupin këshillues, administratën dhe zyrën ankesave. Draft statuti parashikon edhe mënyrën e financimit të asociacionit me kontribute nga anëtarët, autoritetet e Kosovës, grante të tjera dhe donacione përfshirë edhe nga Serbia. Buxheti dhe shpenzimet të jenë subjekti një mbikëqyrje të një periudhe 5 vjeçare nga Bashkimi Evropian dhe që mund të rinovohet, ndërsa auditi i përgjithshëm i Kosovës do të bëj kontrole të jashtme ndaj asociacionit në përputhje me ligjin. Në përfundim të draftit thuhet se ai ka marrë edhe mbështetjen e partnerëve kryesor ndërkombëtar. Draft statuti mbështetet nga Gjermania, Franca, Italia dhe Shtetet e Bashkuara dhe nuk shkel asnjë vit të kuqjet Kosovës, si dhe vënë duke prioritetet kryesore të Serbisë. Kur u propozua nga kryeministri Rama në Shqipëri e Kosovë, shpërthyen akuza kundër tij, ndoshta edhe për faktin se drafti nuk ishte publik, por ai u përshëndet nga emisarët e BE-s dhe SHBA-s, Lajçak dhe Escobar, ndërsa Bruxelli vlerësoi si serioz. Pranimi i propozimit të kryeministrit Rama bëhet kështu për herë të parë një bazë ndërtimi të një dokumenti të Bashkimit Evropian për një marrëveshje mes Kosovës e Serbisë. Silvana, çfarë po ndodh me draft asociacionin në këndvështrimin tënd? Në këndvështrimin tim, në radhë të parë njëherë është përpara se të arrijë asociacionit duhet pranuar nga ana e Serbisë njëoja de facto e Kosovës. Kanë arritur deri diku, me sa mbaj mend, në draftin franko-gjerman i cili u firmos nga kryeministri Kurti në Ohër. Dhe nuk e di për çfarë arsye nuk u firmos nëse jam e saktë nga Vučić, nga zoti Vučić në atë kohë, që ishte eksaktësisht pranimi de facto i Kosovës. Dhe e quajti asociacionin apo këtë draft i cili unë nuk e di nëse e ka bërë zoti Rama apo jo, mund t'jetë spekulim mediatik, sepse nga ana e Kosovës nuk ka pasur asnjë reagim zyrtar, dhe mund t'jenë dhe thjesht media afërti të cilët mund t'a prezentojnë si të tillë. Mund t'jetë një draft i cili është dhënë nga partnerët ndërkombëtar dhe është prezentuar nga Rama. Kështu që unë nuk mund të apohoj ose të amohoj si lajmë dhe në momentin që nuk ka pasur asnjë deklarat zyrtare e cila tregon që është një draft i propozuar apo jo nga zoti Rama. Unë mendoj se asociacioni është diçka e cila duhet në një farë mënyrë që të japi fund të paktën konflikteve midis këtyre dy shteteve, duhet të sjellë atë mbarimin e konflikteve dhe sigurisht duhet pranuar më në fund Kosova si një shtet i pavarur edhe nga ana e Serbisë apo shteteve të cilat janë afër Serbisë. Ai pa autonomi Serbisë. Kjo është pikërisht ajo që çfarë më ka lënë që të kuptoj që në vitin 2013 kur ata kërkonin pikërisht asociacionin dhe që me sa mbaj mend është shpranuar nga qeveria Thaçi dhe Isa Mustafa, dhe u pranua pjesërisht nga gjykata kushtetuese. Dhe besoj se po të njëjtën procedurë do kaloj edhe ky draft që është propozuar kohët e fundit. Do të kaloj nga gjykata kushtetuese, e cila në draftin e 2013-s ka hedhur poshtë eksaktësisht 22 pika
të cilat i jepnin krijimin, jepnin të drejtën e Serbisë të krijonte një shtet paralel në Kosovë. Ndërkohë që në këtë draft, i cili me çfarë kuptoi unë edhe pse nuk është bërë plotësisht i qartë, se nuk është publikuar i plotë si draft, mund tjetë që t'i japet një autonomi lokale pjesës me shumit serbe. Dhe deri këtu nuk besoj se, mendoj se dhe qeveria e Kosovës e ka pranuar këtë lloj draft marrëveshje. E qartë. Indrit, për çfarë ka fjalën kurdi kur flet për njohje reciproke apo për njohje de facto? Për çfarë bëhet fjalë? Ne nuk e dim për çfarë mund ta ketë fjalën zoti Kurti, për shkak se deklaratat e kryeministrave janë kurdoherë dhe në shumë raste të implikuara me populizëm dhe me nevojën për të ruajtur pozitat dhe reputacionin e brendshëm të kryeministrit. Por në qoftë do të flasim për njohje reciproke në kuptimin formal, ne kemi parasysh ose na vjen ndërmend një njohje dhe pranim total i shtetit të Kosovës nga ana e Serbisë. Pastaj se për çfarë zoti Kurti e ka fjalën kur flet për njohje reciproke, duhet zoti Kurti të na sqarojë se çfarë ka dashur të thotë kur ka folur për njohje reciproke. Po ka, gjithë partnerët thonë Kosova duhet pranojë asociacionin dhe Serbia duhet pranojë njohjen de facto. Kjo është mënyra e vetme për përshkuar përpara. Të paktën këto janë, si thua, deklaratat edhe të partnerëve ndërkombëtar, të cilët në një farë mënyrë janë të involvuar në zgjidhjen e ngërçit midis Kosovës dhe Serbisë. Detyrimi i Kosovës për të ndërtuar asociacionin e komunave nuk është një detyrim që lind prej marrëdhënies së saj me Serbinë. Nuk ka asnjë lidhje sa i përket marrëdhënies së saj me Serbinë. Asociacioni i komunave është i propozuar nga presidenti Marti Atisari dhe është i propozuar për të konceptuar një shtet të Kosovës i lindur në epokën e multikulturalizmit. Qofse Kosova do të ishte një shtet i krijuar në vitin 1900, pa tjetër do të ishte shtet i krijuar me bazë unitetin etnik. Për shtet tipik nacionalist i unitetit kombëtar, i një gjuhe, i një etnie, siç ka qenë aso kohë modeli shteteve. Por Kosova nuk është një shtet i lindur në nacionalizëm ose në epokën e nacionalizmave të viteve 1800 apo 1900. Duke qenë kështu, duke qenë i lindur në epokën e multikulturalizmit, në epokën e kozmopolitizmit në thonjza, shtetet e Kosovës për të dashur të funksionojë si shtet i kanë lindur detyrime për të respektuar minoritetet. Pra dhe respekti ndaj minoritetit serb në këtë formë vjen për shkak të rrethanave specifike të popullsisë serbe, sepse është shumë mirë kjo mund të ishte edhe për popullsinë rom, ashkali, bosnjak ose komunitete të tjera, pra ka lidhje me formatin e shtetit të Kosovës. Nuk është ekskluzivisht asociacioni në funksion të marrëdhënies së Kosovës me Serbinë. Për dalte njëja de facto, zonja von der Leyen e tha jo para një jave, domethënë kur ishte vizitë në Kosovë, para disa ditësh, që të jemi korrekt, e tha që Kosova asociacionin, ndërsa Serbia duhet bërë, domthonë janë partnerët që e lidhin këtë gjë me faktin që palët duhet ecin përpara. Pra janë partnerët që e lidhin asociacionin me njohjen de facto. Kjo vërteton atë çka unë ju thash, që marrëdhënia e Kosovës është në raport me ata që quhen partnerë ndërkombëtar dhe me përgjithësinë ndërkombëtare të shtetit Kosovës, nuk është me Serbinë. Sikurse dhe marrëdhënia e Serbisë është në raportin që ka me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara, nuk është në marrëdhënien që ka me Kosovën. Dhe kur flasim për njohje de facto, kjo është një mënyrë për të thënë që nuk do të ketë një njohje formale me deklaratë dhe zyrtare nga ana e Serbisë. E qartë. Këtë kuptoj unë kur flasim për njohjen de facto. E qartë. Tani Silvana, nëse ke ndonjë gjë për të shtuar në lidhje me asociacionin, në lidhje me njohjen me situatën që po situash ka ndërlidhur në një farë mënyre, ka rikrijuar edhe një herë ngërçin midis Kosovës dhe Serbisë,
Do më thonë, pse të dy palët edhe Vučić, edhe Kurti në një farë mënyre janë angazhuar për ta blokuar sërish këtë proces? Çfarë fshihet pas, cili është interesi i tyre? Por që Kosova tashmë është shteti pavarur, besoj se këtë edhe Serbia e di dhe nuk është se e vë në dyshim dhe as nuk shpreson se mund të ketë ndryshim të kësaj gjendje. Kjo mund të jetë për të luajtur me kartën e patriotizmit dhe për të shtuar atë ndikimin që kanë më shumë në popull, të luash me kartën e patriotizmit më tepër. Dhe normalisht është e vështirë që një shtet i cili e ka pasur Kosovën nën fundimin e tij për vite me radhë, ta humbi dhe pastaj të duhet të pranojë apo të ulet në tryezë me ta. Dhe kjo është pak a shumë e kuptueshme. Për fakti që kërkojnë marrëveshje të tilla dhe që kanë arritur deri diku që të prej vitit 2013 që të bisedohet për marrëveshje të tilla, do thotë që po me kë po e bën marrëveshjen përveç me një shtet tjetër. Kështu që mendoj që janë hapa të cilat, pavarësisht se janë në ndikimin dhe presionin e ndërkombëtarëve, mendoj që duhen bërë në mënyrë që të jepet fund konflikteve që janë të papranueshme sot në Kosovë dhe të bëra nga Serbia. Ka bërë boll krime lufte për të vazhduar akoma. E qartë. Indrit, kemi zgjedhjet parakoshme në Serbi. Pse po ngutet Aleksandar Vučić për këto zgjedhje? Pse mendoni se i ka shpatur? Cili është qëllimi në optikën tënde? Nuk ka dyshim se i ka shpallur për të forcuar pozitat e brendshme si politikan, për shkak se mendon ose mendohet, ose mund të ketë sondazhe, se marrëveshjet ose pranimi de facto i pavarësisë së Kosovës do ta delegjitimojnë në një masë të caktuar. Pra janë gjithmonë këto mënyra për të rifituar legitimitet dhe për të riforcuar pozitat politike të brendshme për para popullit të Serbis, elitës serbe, elitës akademike të Serbis, elitës ushtarake dhe të shërbimeve sekrete dhe veçanërisht përball kishës ortodokse dhe priftërive të cilët në Serbi kanë një ndikim të konsiderueshëm. A mendoni se pas këtyre zgjedhjeve, do të thonë një farë mënyrë ju po sugjeroni që pas këtyre zgjedhjeve pozitat e Aleksandar Vučić do të forcohen. A mendoni se pikërisht pas këtij forcimi Aleksandar Vučić do të afirmos atë marrëveshjen me Kosovën? Është herët të themi se çfarë do të firmos Aleksandar Vučić. Me sa po kuptohet, këtu ka një tentativë për t'i funksionalizuar punët dhe veprimet në terren, pra si që thatë edhe ju, njoja de facto, dhe për të mos firmosur asnjë letër në planin afatshkurtër, sepse se cili politikan në Serbi do të kishte pasoja në qoftë se do të firmoste në mënyrë flagrante dhe të hapur një dokument i cili do të njohë pavarësinë e Kosovës. Po ka një dokument firmosur në 2013-ën midis Thaçit në atë kohë edhe Aleksandar Vučić, nuk është hera e parë, domethënë. Çfarë ka firmosur zoti Vučić në 2013? Kanë firmosur një dokument që lidhet me krijimin e asociacionit. Por kjo nuk është diçka e cila shkon ekskluzivisht në disfavor të zotit Aleksandar Vučić, sepse ai mund ta paraqesë përballë popullit serb dhe opinionit publik serb sikur ka arritur një fitore në raport me Kosovën dhe për Kosovën. Pra nuk është diçka e cila e dëmton zotin Vučić në qoftë se do nënshkruaj një asociacion për serbët e Kosovës, sepse do dalë aty dhe do të thotë që unë ju garantova serbëve të Kosovës atë çka nuk mund të tua garantoj askush. Pra nuk ja dëmton pozitat zotit Vučić kjo. E qartë. Silvan. Në fakt është e vërtet ajo që po thuaj, sepse duhet të marrë parasysh që në atë draft marrëveshje të asociacionit të 2013-s ishte vetëm për forconte pozitat e Serbisë, sepse ishte krijimi një shteti paralel në Kosovë, një krimi një shteti paralel serb, kështu që e forcon dhe e bënde hero zotin Vučić. Por duke parë nga historia, dhe nuk e di, më korrigjoni nëse nuk jam e sakt, ka qenë marrëveshja e Prespës, ku u firmos marrëveshja midis Zoran Zoev dhe Cipras, Aleksandar Cipras. Dhe basa saj, ata nuk ishin më në qeveri. Dhe të parë edhe se si konceptohet nga masa dhe nga populli, çdo marrëveshje që prek atë anën kombëtare të çdo shteti.
E qartë. Indrit, ambasadori Hovenier, ambasadori Amerikan në Prishtinë, tha në një intervist, më duke si ishte mbrëm intervista, se zgjidhja në Gërqit duhet vi jo brënda disa muajve, por brënda disa javëve. Qëfar do të thot kjo? A ka ndo një urgjens faktori ndërkomtar në lidhje me zgjidhjen e këti në Gërqit? Dhe pse është kjo urgjens? S'ka dyshim që këtu ka një urgjens, në qëfë se juve ju kujtohet ka qenë një deadline i Gabriel Escobar për qëshorin, pra që çështja midis Kosovës dhe Serbisë duhet të mbyllej në qëshor, por ndodhi ajo çfarë ndodhi dhe kjo çështje është zvarritur. Nuk ka një urgjencë për diçka tjetër, përveç se për ta stabilizuar dhe për ta çuar në parametra të pranueshëm realitetin politik dhe ushtarak jo, në këtë që quhet Ballkani Perëndimor. A mos paraqitet kjo një zgjidhje të ngërçit, një zgjidhje shpejt ngërçit, po them, të paktën të ngërçit të asaj që njihet ndryshe si marrveshja, si plani franco-gjerman. Nuk do të ketë asnjëherë një zgjidhje të ngërçit dhe të mos marrveshjeve në mënyrën se si mendohet, si imagjinohet apo si dëshirohet nga palët. Ose nga opinioni publik përkatës, si në Shqipëri dhe në Kosovë, si në Serbi. Nuk ka asnjëherë zgjidhje brillante dhe të dëshiruar në të cilën të dy palët do të dalin fitues. Ka gjithmonë një zgjidhje e cila çon drejt stabilizimit të marrëdhënieve. Kosova i ka të gjitha mundësitë për të ekzistuar edhe pa u njohur nga Serbia. Për të ekzistuar dhe për të funksionuar si shtet. Njohja edhe de facto nga ana e Serbisë, i shërben më shumë arkitekturës dhe projektit të bashkimit Europian dhe të shteteve të bashkuara për Ballkanin, se sa determinon dhe përcakton faktin që Kosova jeton apo nuk jeton pa njohje nga Serbia. Kosova jeton pa njohje nga Serbia, nuk është ky problemi. Diplomatët perëndimor nxitohen dhe vendosin kushte, sepse ata duan të përmbyllin projektet të tyre në lidhje me qartësimin dhe stabilizimin e situatës në Ballkan. Kjo është arsyeja sepse diplomatët perëndimor shpejtojnë. Kosova ka jetuar një shekull pa u njohur dhe pa u pranuar nga Serbia, sot e ka shumë më të lehtë të jetojë dhe të funksionojë pa u pranuar nga Serbia. Arsyeja pse është ky nxitim nga ana e diplomatëve perëndimor dhe shteteve përkatëse ka lidhje vetëm me atë çka ju thash për të stabilizuar gjendjen dhe për të përmbushur objektivin dhe arkitekturën që duan të ndërtojnë në këtë që quajnë tashmë Ballkani Perëndimor. Ok, projekti i këtyre diplomatëve për Ballkanin Perëndimor, cili është? Projekti i diplomatëve dhe i shteteve përkatëse, sepse diplomatët janë vetëm lajmtarët e projekteve politike, është Ballkani Perëndimor si pjesë e Bashkimit Evropian, si pjesë e arkitekturës së sigurisë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara, në funksion të një stabilizimi dhe të një kontroli të institucioneve mbikombëtare të Bashkimit Evropian dhe të institucioneve ekskluzive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, kemi një hegemoni të botës euro-amerikane mbi Ballkanin dhe mbi Europën lindore dhe të gjitha veprimet, si në traktate, si në kërkesa, si në sjelljen politike të diplomatëve, ushtarakëve apo dhe të shërbimeve në funksion të konkretizimit në terren të kësaj hegemonie, të futjes së institucioneve të Kosovës, Shqipërisë dhe sa të munden edhe të Serbisë nën sferën e influencës së Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian. A është kjo arsyeja që gjatë gjithë kohës, domethënë, perëndimi në një formë mënyre i bën më shumë presion Kosovës, ndërkohë që Serbinë e merr me të mira, le të themi. Ky është një mendim i gabuar, i ndërtuar nga media shqiptare dhe i hedh për konsum, sepse perëndimi nuk i ka bërë asnjëherë presion Kosovës më shumë se sa Serbisë. Le të mos harrojmë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bombarduar Serbinë. Ka
kanë bombarduar një shtet midis Europës pas luftës së dytë botërore, ku askush në Europë nuk ka gjuajtur bomba dhe nuk kanë ngritur avion kundër një shteti. Dhe kanë bombarduar një shtet aleat të fuqive fituese të Antantës në dy luftrat botërore. Pra Serbia është ndëshkuar keqazi, shovinizmi serb dhe nacionalizmi serb gjakatar është i ndëshkuar nga bota euroamerikane dhe është pa drejt të thuhet se po i bëhet presion më shumë Kosovës se sa Serbisë. Duhet pyesim serbët, kujt po i bëhet më shumë presion Kosovës apo Serbisë? Po, e vërtetë është. Sepse ata kanë një histori me Shtetet e Bashkuara. Po, serbët e urrejnë Amerikën pikërisht sepse kanë ndëshkuar Serbinë për sjelljen e saj gjakatare dhe shoviniste në Ballkan. Janë përfaqësues dhe vetëvendosjes në fakt, cilët domethënë janë gjithkohës e mbështesin dhe në një farë mënyrë e shpërndajnë këtë narrativën që ne nuk duhet të ngatrojmë nevojat për propagandë të brendshme të disa partive politike ose të një partie politike si në këtë rast me realitetin politik dhe gjeopolitik dhe me të vërtetën mbi atë çfarë ka ndodhur. Në qoftë se qeveria vetëvendosjes ndihet nën presion sepse nuk është më në opozit, kur e kishte luksin për të kundërshtuar dhe për të gjuajtur bomba Molotov kundër detyrimeve ndërkombëtare të Kosovës, është në qeveri kur duhet të zbatojë këto detyrime në funksion të konsolidimit të shtetit Kosovës. Pra, pretendimet e njerëzve të vetëvendosjes janë, të paktën unë i shoh në si pretendime në kuadër të një propagande dhe të nxitimit apo nevojës për ta shpëtuar liderin e tyre nga turpërimi në Thonjza për shkak se për vite me radhë e ka qortuar asociacionin, madje ka deklaruar se asociacioni mund të pranohet vetëm nga persona të cilët janë filoserb. Keni deklaratë të zotit Kurti në median e Kosovës, ku thotë se kush e pranon asociacionin është filoserb sepse s'mundet ta pranojë askush tjetër përveç se një filoserb. Ndërkohë në Bruksel ishte gati ta firmoste. Po pra, këto janë sepse kanë një ndryshim të politikanëve, pranuar faktin që kanë ndryshimin e drejtimit të politikanëve. Jo vetëm shqiptar, por edhe politikanëve të vendeve të tjera, të cilët ngrenë një aksion kundër diçkaje dhe në fund përfundojnë duke e pranuar sepse nuk ka se si të mos e pranoj zoti Kurti asociacionin për shkak se është detyrim ndërkombëtar i shtetit Kosovës. Dhe kushdo që të vi kryeministër, vetëm zoti Kurti, është i detyruar tu qëndroj detyrimeve ndërkombëtare të shtetit Kosovës. Po, insertin, lutem. Pra në gjykimin tim politik, drafti ka një qartësi sa i përket njohjes Republikës Kosovës. Si një shtet i pavarur, në të cilin serbët do t'jetojnë në përputhje me aspiratat multietnike të kushtetutës dhe pa qëllim tjetër dëmtues minues për Republikën në njohje të shtetit sovran dhe të integritetit ton territorial. Kjo qartazi nuk është zajednic, ashtu si që parashishin marveshjet e vitit 2013 dhe 2015, sepse asisoj do të ishte edhe pa diskutueshme. Drafti në vlerësimin tim politik e bën të qartë që mekanizmi që do të themelohet do të ketë karakter koordinues dhe bashkëpunues. Pra, nuk do t'i paragjykoj e asë ndërhyj në kompetencët e pushtetit publik të komunave, të organeve qendrore, kështu me radhë, asë kujtë. Silvana, do t'a japë fjallën me një herë pas një komendi që do të bëjë ndriti, sepse e kam studio dhe ishte domethënë shumë i realisht do të thoya vetëm se ka një ndryshim midis drafteve, ka një ndryshim midis draftit të parë dhe sot dhe asaj franko-gjerman është ka një ndryshim goxha të madh. Jo, patjetër, po desha vetëm i ndritit bëj një koment lidhje me këtë insert, me deklaratën e zotit Kurti sepse kam studio dhe më tha që donte që më njëherë të bëndë një koment. Po i ndrit. Siç e pat edhe vetë, zoti Kurti pranon që asociacioni do tjetë mekanizm që serbët e Kosovës jetojnë një shtet demokratik në përputhje me aspiratet e tyre. Kështu ka qenë prej fillimit, por vetëvendosja si është dashur që të fitoj vota politikisht, duke konsideruar Hashim Thaçin tradhtar, duke konsideruar Isa Musafën tradhtar, duke shpikur dhe vjersha
ku i thoshin Is Argati Serbis, dhe del Glauko Njufsa dhe thot që Isa Mustafa na ka bërë shumë der, që ka adresuar marveshin në gjykatën kushtetuse, sepse për shkak të këtij veprimi të Zotit Mustafa, ne përfitojmë sot. Pra është një parti politike ngritur mbi populizmin dhe mbi gënjeshtrën, dhe sot i duhet të pranoj gënjeshtrat e veta. Nuk ka asgjë anormale në deklaratat e kryeministrit Kosovës që thotë se pranohet asociacioni për shkak se është një mekanizëm ku serbët e Kosovës do të jetojnë në përputhje me aspiratat e tyre për veçqeverisje. Ajo çka e bën anormale është se është i njëjti person dhe i njëjta parti politike e cila për vite me radhë i ka akuzuar si tradhtar dhe shërbëtor të Serbisë të gjithë ata të tjerët të cilët për shkak detyrimit ndërkombëtar të Kosovës kanë qenë të detyruar të negociojnë në lidhje me çështjen e asociacionit, pra janë konsideruar tradhtar familjet ushtarëve të UÇK-s, të cilët i kanë varret e familjarëve në oborrin e shtëpisë, vetëm nga propaganda e shfrenuar dhe nevoja e Zotit Kurti për vota, për të ardhur në pushtet dhe për të pranuar po të njëjtën gjë që kanë pranuar në princip edhe kryeministrat e mëpërparshëm. Prandaj, ajo çfarë ju thoni se është prodhuar një mendim sikur komuniteti ndërkombëtar po i bën më shumë presion Kosovës se sa Serbisë, lind pikërisht nga nevoja e ngutshme dhe jetike që ka një parti politike e Kosovës, në këtë rast partia qeverisë, për të larë fytyrën e vet. E qartë. Ndërkohë Silvana thotë që ka ndryshim. Askush nuk i di se çfarë ndryshimi ka. Ka ndryshim midis draftit të 2013-s të firmosur nga Zoti Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa dhe draftit franco-gjerman, paktën atë se atë dim se ky drafti i fundit nuk është publikuar i plot, kështu që nuk kemi specifika. Por ka ndryshim sepse e thash dhe e rithash që ai draft i 2013-s ku është pranuar nga dhe shfirmosur nga Hashim Thaçi dhe është hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese e Kosovës, pranonte krimin e një shteti paralel serb në Kosovë. Dhe kjo është rrezikshme, është jashtëzakonisht e rrezikshme. Dakor, po. Sot po flasim që u jepet autonomi lokale njësoj si një organizat e cila menaxhon fondet e saj të arsimit, të pastrimit. Domethënë kushdo qeveri lokale mund ta kërkojë këtë dhe kjo nuk ka absolutisht nuk mund të krahasohet me atë të drejtën që ti të marrësh, domethënë me kompetenca ekzekutive si kërkohesh në 2013-ën, në një autonomi lokale, pra ndryshira komplet ndryshme, mendoj unë të paktën. Atë për propagandë normalisht çdo parti politike e kthen atë si duhet, si tash luajnë me kartën e patriotizmit që të gjithë, dhe kjo deri diku është normale në çdo politik. Kështu që nuk mund të Nuk jam pozicioni që ta gjykoj këtë gjë. Por që ka një ndryshim nga 2013 deri më sot, po këtë mund ta them me siguri. Dhe pse jo, nëse kjo do të jepte konfliktit, do të jepte fund konfliktit, kushdo lloj, siç tha edhe zotëria në studio, kushdo që do ishte në krye të Kosovës do ta pranonte se është i detyruar që ta pranoj këtë marrëveshje. Ose për sa i përket Serbisë, është të paktën edhe në këndvështrimin tim, do shta nuk kam shumë informacione, mendoj se tregohen pak më të butë në komunikim me Serbin. Unë nuk e shikoj, nuk i ledzoj këta të vetëvendosin, sa po dishka gjerat të tila propagandat, por mendoj dhe nga mënyra se si janë shprehur, që i thonë duhet të ketë kujdes në politikat e jashme dhe të përpiqet që të rregullojë politikat e jashme, ndërko që Kosovë në një farë mënyrë ushtron presion për pranimin e asociacionit. Janë dy gjëra të ndryshme. Përse duhet patjetër që kjo gjë të mbyllet, nuk është ideja e pranon Serbia Kosovën apo jo, sepse Serbia e ka pranuar dhe do ta pranojë, nuk ka çfarë të bëjë pavarësisht deklaratave që ajo bën. Mendoj që duhet bërë sepse partnerët ndërkombëtar kanë frikën ose rrezikun e influencave të paktën në logjikën time, ndoshta nuk jam aq saktë sa Zotria në studio. Është influenca ruse në rritje. Dhe kjo mund të rrezikojë sigurinë e shteteve. Kështu që për këtë arsye mendoj që janë edhe më të po e nxisin sa më shumë të procesit sa më shpejt. E qartë, Silvan Indrit, në një koment sepse Zoti Albin Kurti, vetë Zoti Albin Kurti nuk është në gjendje të na thotë se cili është ndryshimi midis marrëveshjes së firmosur në vitin 2013 dhe marrëveshjes së firmosur sot. Vetë Zoti Kurti ka dhënë deklarata qesharake, duke thënë se nga një shikim i përgjithshëm, me sy të lirë, kemi dhëna që është në përputhje me kushtetutën. Vetë Zoti Konjufca,
para 6 ditësh, ka dhënë një deklaratë ku thotë dhe ky që me shikim të lirë, pra me sy të lirë, na del që drafti është në përputhje me kushtetutën. Pra kemi parë me shikim të lirë, pra me sy, pa analizuar dhe zoti Konjufsa betohet dhe për diçka tjetër, nuk ka thot pushtet instancë shtesë, pra sepse është akuzuar si kuransizacioni, do të jetë një instancë shtesë. Pra kjo është e njëjta marrëveshje model siç është marrëveshja e kornizuar nga gjykata kushtetuese. Sepse marrëveshje të tilla duhet të kornizohen dhe të futen në kornizën kushtetuese nga gjykata. Nuk ka rëndësi se çfarë mund të firmosin politikanët, në një kohë kur vetë politikanët e kanë hequr nga dorë atyre dhe e kanë çuar tek gjykata kushtetuese dhe vetë qeveria e Zotit Kurti sot, vetë mazhoranca e tij nëpërmjet Zotit Konjufsa thotë që Isa Mustafa ka kryer një veprim të mirë duke e çuar në gjykatën kushtetuese sepse na ka rregulluar punë, pra i ka rregulluar punë shtetit të Kosovës. Personi Isa Mustafa, të cili deri dje i thoshin tradhtar dhe e quanin Is Argati Serbis dhe dërgonin militantët për t'i gjuajtur bomba Molotov tek vila e tij private në Prapashtic, na dilka papritur që është person i cili ka shërbyer shumë shtetit të Kosovës duke adresuar marrëveshjen në gjykatën kushtetuese për të lehtësuar çdo qeveri pas tij. Pra kemi të bëjmë me një populizëm domethënë prej vampirësh politik. E gjitha kjo domethënë kjo ecë jake deri tanish me ky riciklim i krizave në Kosovë ka të bëjë me një populizëm. Ka të bëjë me nevojën e qeverisë Kosovës për të ruajtur pozitat e saj. Për të thënë popullit Kosovës se kjo është një marrëveshje e keqe, por ne kemi qenë të detyruar ta nënshkruajmë për shkak të presionit të madh ndërkombëtar kundër nesh. Se kjo është arsyeja pse është hedhur në qarkullim teza se këtu ka një presion të madh ndaj Kosovës dhe nuk ka presion ndaj Serbisë në një kohë kur Serbia është bombarduar nga Shtetet e Bashkuara. Dhe është refuzimi për të bërë politik, refuzimi i qeverisë Kosovës për të bërë një politik profesioniste, shtetërore, për tikur nga politika e propagandës. Zoti Escobar deklaroi në Prishtinë se Kosova duhet ta konceptojë veten e saj në raport me 500 milion njerëz, pra me popujt e Europës, jo me Serbinë, ekskluzivisht me Serbinë, pra Kosova nuk duhet të mbetet në kurthin e projektimit të vetës në raport me Serbinë. Dhe Zoti Kurti, po tashin ju, nuk ka qeverisur në Kosovë këto vite. As në planin ekonomik, as politika shëndetësore, as politika të arsimit, në asgjë. Është marrë vetëm me këtë çështje, e ka ngritur pluhurin dhe tymin vetëm për këtë çështje, duke akuzuar cilin ndodhe gjithçka, për dalë tek një veprim normal. Në qoftë se Zoti Kurti nuk do të kishte bërë ato çfarë ka bërë në vitet e mëpërparshme, sot deklarata e tij në parlament do të ishte deklaratë normale një kryeministri i cili pranon një mekanizëm të qeverisjes së minoriteteve siç mund të ndodh kudo në vendet e Bashkimit Evropian ku minoritetet kanë fituar status special. E qartë. Tani na duhet kalojmë tek aktualitetin vend. Inserti numër 2 lutem. Silvana, kishit bërë një shkrim me çpash një postim në Facebook në lidhje me këto pamje. Cili është komenti yt? Modeli më i turpshëm për të bërë politik, degradimi i arenës politike, zakonisht opozita i gjen të drejtat nga mbështetja në popull, është parë që opozita është totalisht e përçarë dhe nuk mund të bëhet duke hedhur tymnaja në parlament dhe as duke ndaluar punën e parlamentit. Është parë qartë që opozita në të gjitha copat e saj të ndara e ka humbur atë mbështetjen në popull, u pa nga zgjedhjet,
Kështu që kjo më duket më shumë si një presion, është kundër një revoltim, rebelim nga qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe partnerëve ndërkombëtar dhe besoj, jo besoj, por dhe besoj nga hetimi i Spaku, kështu që është besoj vërtet që është edhe nga goditjet që paralajmërohen apo janë bërë deri tani nga Spaku. Po, Indrit, si i komentoni këto pamje? Pa para më parë, në fakt, në këto përmasa, se kemi parë dhe vrasje në parlament, unë e diktë, po... Kush është vërë në parlament? Më falë, gjuhetje me armë. Është qëlluar Azem Ajdari në parlament. Po, këtë drejtë, është qëlluar me armë. Është vërë në parlament. Nuk ka pasur vrasje në parlament. Këto janë disa veprime, ndoshta të nxituar dhe jo të përshtatshme, për të revoltuar vetë vetën ndaj Edi Ramës dhe mos pranimit të ti për t'i dhënë opozitës mundësin për të ngritur disa komisione hetimore. Kjo ka qenë arsyja e ati rebelimi. Majoranca parlamentare, në këtë rast Edi Rama, nuk e ka në dëshirën e saj a duhet apo nuk duhet t'i japë opozitës komisione parlamentare. Ka vendim të gjykatës kushtetuese, i cili e detyron secilën majorancë që të lejoj komisionet i morë parlamentar për opozitën, sepse në politikë dhe në doktrinën kushtetuese, komisioni parlamentar është mjet i kontrolit të opozitës kundrejt qeverisë. Edi Rama nuk ka asnjë të drejtë për t'ja refuzuar opozitës parlamentare komisionin e timor parlamentar. Po jemi për balë faktit. Këta ndoshta gabojnë me mënyrën që zjedhin për t'u revoltuar, por atë situatë atje dhe atë skenë atje e ka shkaktuar Edi Rama. Duke komplotuar parlamentin, duke grisur vendimin e gjykatës kushtetuese dhe duke u sjellë si gangster me opozitën. Ku ka kryeministër në botë i cili refuzon të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese për t'i dhënë opozitës mundësi për të kontroluar qeverisjen? Çfarë shqetësimi ka Edi Rama pse nuk i jep opozitës parlamentare mundësinë për ta kontroluar me komision hetimor parlamentar qeverisjen e tij? Ka frikën si del si tek komisioni hetimor parlamentar për inceneratorët? Ku në një farë mënyrë ju hapën petët lakrorit dhe dolën aktet dhe vendimet të cilat inkriminojnë qeverinë dhe administratën e Edi Ramës në abuzimin e mbi 300 milion eurove të shtetit dhe të taksa paguesve shqiptar. Këta mund të kenë zgjedhur mënyrën e gabuar, por është Edi Rama i cili po shkel kushtetutën dhe po shkatron parlamentin. E qartë, po tash më jemi përballë faktit, Indrit. Edi Rama po shkatron parlamentin, po shkel kushtetutën. Cila është zgjidhja? Këto pamje që zgjidhja është largimi i Edi Ramës nga qeverisja. Qofse do flasim për zgjidhje, kur një kryeministër dhe kryetari një majorance nuk pranon të zbatoj vendimet e gjykatës kushtetuese, nuk pranon të zbatoj rregullat parlamentare, nuk pranon të zbatoj kulturën politike të bashkëtesës politike ku parlamenti është në funksion të opozitës. Dakor, po ti jet për qeverinë, nuk hapet parlamenti sepse qeveria qeveris nga zyrat e shtetit. Nuk kishte parlament në komunizëm, dy herë në vit hap. Nuk kishte parlament sepse nuk kishte opozitë. Parlamenti funksionon dhe ekziston vetëm për shkak se ekziston opozita. Dhe ngrihet një kryeministër dhe thotë unë nuk dua t'i jap opozitës një të drejtë, të cilën ja njeh gjykata kushtetuese, ja njeh kushtetuta dhe ja njeh ligji. Ky është një kryeministër gangster, i cili duhet rrëzuar sa më parë dhe nuk duhet rri asnjë sekond të vetëm në qeverisjen e shtetit dhe të ketë në dorë ky buxhetin e qytetarëve shqiptar. Të vendos ky se do të ku do të shkojnë paratë e qytetarëve shqiptar. Kaloi buxheti dhe qytetarët. Kaloi buxhetin më kriminal nga ana financiare. Nuk e dia e keni ndjekur ju, por buxhetet e Edi Ramës prej vitit 2015 kur unë ndjek mënyrën se si ndërton Edi Rama buxhetin, janë buxhete të cilat rrisin shpenzimet operative, rrisin taksat, në një vit ishte rritur me 53 milion euro, mermetimet dhe rekonstruksionet, koltuqet dhe gipsi,
për ndërtesat e qeverisme 53 milion euro dhe shkurtojnë investimet publike. Shkurtojnë investimet publike cilat janë mënyra për t'i kthyer parat aty ku i ke marrë, këtek qytetarët shqiptar. Pra Edi Rama ndërton buxhete kriminale në planin financiar, e grabit buxhetin e secilës familje shqiptare, sepse taksa për t'u vendosur ka një princip. Qofse taksa nuk shkon në të mirë publike, ajo quhet grabitje. Taksën nga grabitja me mask e dallon vetëm principi dhe shërbimi publik, pra shkuarja e saj për shërbime publike. Edi Rama ndan para për tendera me 100% vlerës, ndan para për bandat elektorale të tij, ndan para për administratën dhe militantizmin, të cilin e ka strehuar në administratë dhe shkurton investimet publike. Pra, nuk ju kthen qytetarëve shqiptar atë çka ju ka marrë. Kjo është detyra e qeverisë, të marr taksa dhe t'ua kthej qytetarëve shqiptar nëpërmjet punëve publike dhe shërbimeve publike. Këtë Edi Rama nuk e bën. Ka vite e vite që mbledh taksa dhe tatime në këtë vend për t'i çuar tek militantizmi i administratës, tek oligarkët e tij, tek tenderat. Mira, qindra dhe mira tendera, të cilët u jep bandave të ti elektorale në Tiranë dhe në përrethet e Shqipërisë në mënyrë që ata të kenë para për t'i hedhur në fushat për të bler pushtetin politik. Silvana, më dëgjon? Okay. A e reflekton ky tension parlament, tensionin që është në shoqëri, si pas mendimit tonë? Tensioni është në shoqëri sepse është mbi 30 vite tranzicion realisht dhe është pritur që të ketë ndryshime, jo që Shqipëria të shkojë keq e më keq. Nuk duaj që të flas me terma të mëdha, por realisht qeverisja, kjo qeverisje ka pasur boll, nëse mund të thuhet, veprime të cilat do kishin rënë qeveri e qeveri dhe përsëri është në pushtet. Do ta thosha që njerëzit janë të lodhur, tani nuk besojnë më asgjë, çfarë do lloj gjëje edhe nëse është e vërteta e kulluar, tani njerëzit, të paktën shoqëria civile nuk e besojnë më. Të i duket si loj, ju duket sikur është një marrëveshje midis palëve, sepse ju e shikoni që Shqipëria sa vjen dhe shpopullohet, realisht vazhdon shpopullimin në mënyra të frikshme. Ekonomia, siç e tha, më shumë vite se sa ekziston. Që normalisht që kjo e reflekton, tani, se për çfarë arsye, po veprohet, në të mënyrë që është diçka tjetër, sepse... Por të e kam fjallën, do më thonë, tensionin parlament është pasoj e reflektimit të tensionit shoqëror, apo pasoj e reflektimit të tensionit që ka sot ka pasur arsye shumë të mëdha, ka pasur arsye shumë të mëdha për të pasur një tension akoma më të madhe revolte edhe në popull, që edhe populli ti ndiqte. Ne na kërkohet zvend kryeministri, na kërkohet për shpërdorim të detyrash në arrati. Jan futur njerëz të cilët janë akuzuar për vjedhje të frikshme. Bëhet fjalë për një zinxhir hetimesh të njerëzve të cilët janë votbesuar ose ju janë lënë fonde tepër të mëdha dhe që viden pa mas. Pra ka pasur shumë arsye për të pasur një revolt shumë të madhe se sa kjo. Por jo duke vepruar në atë lloj mënyre sepse ajo nuk sjell asgjë. Ajo është thjesht një, mendoj unë të paktën është thjesht një mënyrë kërcënuese për t'u përgjigjur në një mënyrë që siç e pat Rama thjesht e injoron. Më kupton sepse kjo është një mënyrë e cila nuk sjell asnjë të mirë për shtetasit shqiptar. Çfarë mund sjellin në qoftë se këta hedhin tymin? Po cila do ishin? Cila do ishte mënyra sipas teje? Mënyra është që duhet patjetër që opozita cilë ndryshim. Dhe që opozita cilë ndryshim duhet që të zhvishet komplet nga ato përfitimet e saj personale. Sepse aty ka shumë njerëz të cilët mund të jenë cënuar mbi të gjitha me ndryshimet të cilat po ne presim shumë që të bëhen, dhe realisht shpresoj shumë që të bëhen. Dhe besoj që arsyeja se për çfarë ekziston kaos në parlament dhe gjithë ky acarim deri në ato tymnaje që shikojmë ne. Unë mendoj se është pikërisht për të marrë ose për të veshur me një pushtet i cili bën imun përpara drejtësisë apo përpara atyre pasojave që ata mund të kenë. Dhe këtë e them në një farë mënyrë edhe pse larg, ndoshta se shumë njerëz mund të thonë që ju nga larg i shikoni gjërat më ndryshe, është e qartë. Shqipëria ka vite e cila është po bien këmbanat e alarmit në shumë fusha.
Shqipëria po ka nevojë për ndryshim rrënjësor, po kush mund ta sjellë? Nuk mund të sillet as duke vepruar në mënyrë gangstere në parlament dhe as duke përdorur, duke prishur çdo lloj mënyre për të bërë punimet e parlamentit. Duhet bërë një herë në radhë të parë bashkimi i opozitës. Duhet patjetër, dhe thashë edhe një herë duhet të hiqen të gjitha ato përfitimet personale, sepse arsyeja pse nuk bashkohet opozita, që e din besoj se të gjithë, është për shkak se kanë përfitime personale të cilat nuk përputhen me falet e tjera. Kështu që e qartë. Për kjo do të shumë e vështirë dhe opozita duhet ishte shumë e fuqishme mbi të gjitha sot, pasi partia në pushtet ka shumë vite në pushtet dhe ka pasur kohë, realisht nuk ka pse të ankohet, të thotë që nuk pata mundësinë që të rregulloja këtë apo këtë apo këtë apo të bëja këtë ndryshim, se ka pasur kohën e botës. Dhe me kohën ka pasur edhe shumë gabime, jashtëzakonisht shumë gabime, të cilat mund të shfrytëzoheshin shumë mirë nga opozita në favor të votuesve, por nuk është bërë. Kështu që Indrita, kjo është arsyeja sepse po ndodhin këto. A reflekton interesin e qytetarëve, është pyetja. Domethënë, i gjithë ky aksion opozitar, a reflekton në të vërtetë interesin e qytetarëve, atë që qytetarët kërkojnë nga kjo opozitë? Varet interesin e cilit fluks apo cilit segment të shoqërisë, sepse të gjithë qytetarët nuk janë unit. Dakor. Në mënyrën që kërkojnë gjithë njëtën gjë. Pra nuk e reflekton interesin e votuesve të Partisë Socialiste, të cilët janë shumë të kënaqur me qeverinë. Pra nuk mund të themi është abstrakte të thuash interesin e qytetarëve. Ne mund ta riformulojmë pyetjen dhe themi a reflekton interesin e qytetarëve opozitar. Mendoj se reflekton interesin e gjysmës ose më pak se gjysmës apo më shumë se gjysmës së opozitarëve. Ne themi që Sali Berisha e kërkon pushtetin për të mbrojtur nga drejtësia dhe nga procedimi penal. Jam i bindur që po, mund të jetë kështu. Po Edi Rama, për çfarë kërkon pushtetin? A e kërkon pushtetin për të mbrojtur edhe ky nga procedimi penal? Pse nuk e kemi shtruar asnjëherë këtë pyetje? Kjo është pyetje më vonë. Edi Rama e kërkon pushtetin për të mbrojtur nga procedimi penal? Mendoj se po. Edhe ky paguan është i gatshëm të bëjë gjithçka. Ka futur në parlament vrasës, trafikant prostitutash, trafikant droge, pengmarrës, përdhunues. Ka korruptuar të gjitha llojet e krimeve dhe të kriminalëve, i ka futur në parlament, ka korruptuar dhe zyrtar të FBI-s, sikurse deshët thoshit ju, me qëllim për të mbajtur pushtetin, sepse Edi Ramës i duhet pushteti për të mos shkuar në procedim penal, sepse me sa duket kemi rrëshkitur dhe jemi bërë ndoshta shoqëri opozitofobe. Themi që këta të opozitës e duan pushtetin për të mbrojtur nga procedimi, po kryeministri për çfarë do pushtetin, a mos e do edhe ky për të mbrojtur nga procedimi penal dhe nga burgu? Jo, a jeni bindur ju që Edi Rama shkon në burg nëse nuk do të jetë kryeminist? Atëherë shkojmë pikën që interesi më i madh. Vetëm një ndërhyrje të vogël. Po. Vetëm një ndërhyrje të vogël se nuk jam dakord vetëm në një pikë kur thuhet që përfaqëson interesat e gjysmës së popullit opozitar. Interesat e popullit shqiptar, më besoni, janë të njëjta. Nuk ndahen, në shumë e vështirë, vetëm militantët mund të ndahen nëse është interesi ose po shkojmë mbrapa interesit të një partie politike të caktuar. Sot është, nuk ka arsim, nuk ka shëndetësi, nuk ka asnjë lloj mënyre jetese si një qytetar normal europian, nuk ka siguri, pra nuk ka rëndësi se cilës parti politike ti përfaqëson apo i përket, sepse realisht janë për gjithë dhe prekin gjithë qytetarët e Shqipërisë. Kështu nuk besoj se duhet të ketë ndonjë ndarje në këtë gjë. Do të po e rithem përveç militantëve. Silvana, duhet shikojmë një insert, sepse do të rikthehemi prapë pikërisht në këtë çështje. Inserti numër 3, lutem. Pjesëtar të ekipit Top Dati në ambasadën e SBA-s dhe zyrtarët e SPAK-ut vazhduan takimet në Washington DC. Kreu i SPAK Altin Dumani pati takime në Byron Federale të Hetimit, në seksionin e rikthimit të asetëve të përfituara nga pastrimi i parave në Departamentin e Drejtësisë, si dhe në Departamentin e Thesarit. Dumani gjithashtu u takua me ndihmën sekretarin e shtetit për çështjet ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit, Todd Robinson, ndihmës sekretarin e shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike James O'Brien dhe zëvendës ndihmës sekretaren kryesore për çështjet evropiane dhe euroaziatike Yuri Kim. Grupi do të vazhdojë udhëtimin studimor me takime të tjera në departamentin e shtetit të SBA
Departamentin e Drejtësisë dhe Administratën Kundër Narkotikëve DEA. I ndritë janë pothuajse takime politike, gati të niveleve politike. Presim që një kryeministër të bëjë takime të tilla, por do të vijë tek ajo biseda që në një farë mënyrë e lam për gjysmë. Po flasim për interesin e qytetarëve. Domthonë sipas gjitha sondazheve, interesi i qytetarëve është goditja e eliminimit të korrupsionit, sepse në paktën këtë mos e thot askush mos e mohoi këtë. Po. Dhe ajo që ju thatë që dhe Rama apo edhe Rama kërkon që mbaj pushtetin për të mbrojtur nga drejtësia, absolutisht është diçka që është krejt normale. Pyetja ime lidhet pikërisht me vizitën, domethënë prej disa ditësh të kryeprokurorit zoti Altin Dumani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bashkë me një aradh prokurorësh. Domethënë, a mos është e gjitha Silvana fakte preva, a mos është i gjithë ky tensioni krijuar në parlament për shkak se njerëzit cilët janë angazhuar për të goditur korrupsionin tash shqetësimin, ato që ju e thatë me drejt, interesin më të madh qytetarëve shqiptar, për shkak se ata janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ka një sondazh në Shqipëri të kohëve të fundit, i cili na tregon se dy shqetësimet më të mëdha të qytetarëve shqiptar janë ekonomia dhe abuzimi me shtetin. Unë ndërshtoj edhe diçka tjetër. Kapja dhe sundimi i qyteteve dhe i fshatrave të Shqipërisë nga bandat lokale. Qofse e ndoqët ju, zoti Dumani, drejtori i prokurisë speciale, është takuar dhe me shefin e luftës kundër narkotikëve. Dhe kjo ka shumë rëndësi, sepse familjet kriminale të Shqipërisë, qofshin ato në Tiranë, por dhe në qytetet e tjera, janë familje të bazuara tek trafiku i narkotikëve, tek trafiku i kokainës kryesisht. Dhe kjo ka shumë rëndësi për Shqipërinë. Çmontimi dhe shkulja e bandave kriminale nga qytetet e Shqipërisë. Ne merremi me parlamentin, merremi me hallet dhe me nevojat e politikanëve dhe nuk kuptojmë që në komunitetet e Shqipërisë, në qytetet e Shqipërisë, nga jugu në veri, është një shqetësim real i qytetarëve shqiptar dominimi nga bandat i institucioneve, pushtimi, i hipotekës, pushtimi, le të themi. I hipotekave kryesisht, i tatimeve, i drejtorive të bordëve të kullimit dhe të gjitha drejtorive të tjera. Pra janë këto familje kriminale në qytetet e Shqipërisë, të cilat e kapin nga poshtë pushtetin politik. Dhe kjo është merit drejt për drejt e Edi Ramës, i cili krimin organizuar në politik, nga familje kriminale të marra me qira nga politika, i ka çuar në nivel industrial, i ka integruar në shtet. Pra e ka marrë blerjen e votës, nga blerje e votës në mënyrë të pa profesionalizuar, e ka marrë dhe e ka kthyer në industri, e ka perfeksionuar. E ka marrë përfshirjen e krimit organizuar në politik, nga përfshirje utilitare, dhe me kontrat me qira, e ka futur si pjesë integrale të shtetit dhe të pushtetit të vetë. Dhe vizita e prokurorëve të SPAK-ut në Amerikë është, po e them në thonjë, za shpëtim për Shqipërinë, sepse është derim tani SPAK-u një instrument i cili nuk shantazhohet dhe nuk kapet aq lehtë. Kjo është shumë rëndësishme, sepse prokuroritë e rrethëve në Shqipëri janë korruptuar me peshk në për restorantet të bregdetit, janë korruptuar me makina dhe me apartamente. Pra SPAK-u është një strukturë elitare, cila ka treguar deri më sot, se është vështirësisht e kapshme dhe shantazhueshme. Nuk është sekret që Shtetet e Bashkuara janë investitore të sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Në qofë si u kujtohet në 14 shkurt të vitit 2016, në Tiranë ka ardhur sekretari shtetit i asaj kohe, John Kerry, i cili ka lëshuar një deklarat i bëjthirje politikës shqiptare të miratoj reformën në drejtësi. Pra do të thotë është interes specifik amerikan brenda një vendi të NATO-s. Është mirë, keq, është dorëzimi suverenitetit apo jo, kjo është çështje e cila meriton të diskutohet në vazhdim, por ne si qytetarë shqiptar kemi nevojë për produktin e prokurorisë.
Qartë, jo, pyetja është që a mos janë të dyja palët të interesuar, dhe më edhe sigurisht majoranta dhe një pjesë e opozitës pushteti politik, për të shmangur vëmendjen nga serioziteti i akuzave. Absolutisht, pushtu më këtë thash, në qofë se thuet që Zoti Berisha ka frik nga drejtësia, unë jam i bindur që po. Por edhe Zoti Rama, Zoti Meta dhe tjerë kanë frik nga drejtësia. Dhe jo vetëm këta, por të gjithë administratorët e tyre, drejtorët e tatimeve, administratorët e bigjozit, drejtorët e naftës, shefët e hipotekave, kryetarët e bashkive dhe gjithë trafikantët që janë rrjet të mbajtëse e pushtetit tyre, rrjet të mbajtëse e pushtetit tyre, sepse këta e kanë rrjet të ndiku, janë të friksuar nga kjo prokurori dhe shumë mirë që janë të friksuar. Dhe, po të mos ishte për fuqinë e madhe amerikane këtu, hiperfuqinë amerikane, ne do të kishim do një konflikt civil, të investuar nga të dyja palët për të prishur reformën në drejtësi. Por ka qenë fuqia e madhe amerikane, cila e ka mbajtur gjendjen të stabilizuar për të mos shkuar në konflikt civil për të sabotuar reformën në drejtësi. Ju kujtohet juve ambasadori amerikanë në Tiranë pati deklaruar se të tre familjet politike të mëdha janë të investuara që të treja për të sabotuar reformën në drejtësi. Është deklarat publike e ambasadës amerikane. Dhe në qofë se nuk do të ishte kjo fuqi amerikane, dhe në qofë se nuk do të ishte ky popull pro-amerikan në Shqipëri, këta do të inskenonin konflikt civil për ta sabotuar reformën e drejtësi. Interesant, këndvështim interesant dhe më kujtohë në fakt deklarata e Juri Kimit. Jam shumë dakord me atë që sa thua, jam shumë dakord. Është tipike ajo që kanë bërë zakonisht kur prekte ndonjë nga interesat për të prishur balancën. Silvana, kam një pyetje të fundit në fakt për të dy. Po. A potentohet që nëpërmjet këtyre goditjeve të SPAK të prodhohet një ndryshim politik i munguar? Unë mendoj se të paktën mbështetja amerikane që po jepet SPAK-ut është pikërisht për pastrimi nga aktorët e korruptuar, pra hiqja e aktorëve të korruptuar nga politika. Të paktën unë e shikoj kështu dhe shpresoj që do të jetë kështu. Sigurisht në qoftë se kjo ndodh, do sjelli, besoj se ky është synimi. Sigurisht do sjelli ndryshime rrënjësore jo vetëm për sa i përket personazheve politik, por edhe mentalitetit. Dhe realisht unë shpresoj që SPAK të ngelet i paprekshëm, të godasi më fort dhe të godasi realisht ata që duhen goditur në mënyrë që të ngjalli shpresën në popull. Dhe realisht po, unë besoj dhe po e them përsëri, jo vetëm që do të ndryshoj klasën politike si personazhe, por edhe mentalitetin, sepse nuk do jetë më ai mentalitet që unë jam unë dhe nuk më prek njëri, çfarë do që unë të bëj. Po nuk kam më të paprekshëm. Indrit është e njëjta pyetje, domethënë. Po flasim për një interpretim politik të goditjeve të SPAK. Domthonë, cili është synimi politik që fshihet pas goditjeve të SPAK? A mos potentohet ndryshim politik apo jemi thjesht në një domthonë ngjarje normale, një pasojë normale e ri funksionimit të drejtësisë? Synimi i krijimit të SPAK-ut dhe synimi i funksionimit të SPAK-ut është më së pari siguria dhe mekanizmi sigurisë. Pra SPAK-u nuk është i fokusuar si agent politik për të shkaktuar ndryshime politike. Është siguria në radhë parë. Pra një vend i NATO-s ka nevojë të ketë një sistem drejtësie të certifikuar në funksion të ruajtjes së tavanit të përbashkët të sigurisë të vendeve të NATO-s. Në qoftë se si rrjedhojë kësaj ka dhe eliminim të figurave të ndryshme politike, pra kjo është rrjedhoi. Asnjë lëvizje politike dhe asnjë individin politik nuk ka për t'ia dhënë legitimitetin SPAK-u ose fakti që SPAK-u godet disa politikan. Legitimiteti duhet marrë duke qenë përfaqësues dhe i pëlqyeshëm për popullin i cili jeton këtu, duke qenë interpretues dhe mbrojtës i interesave i shumësisë interesave të popullit shqiptar për qeverisje institucionale dhe për ekonomi të stabilizuar që qytetarët shqiptar të munden të çojnë para në shtëpitë e tyre me punë të ndershme. Pra stabiliteti ekonomik dhe stabiliteti institucional. Dakor, thelbi është siguria. Kush e përfaqëson këtë?
se cili nga ata politikanë që do të mundet të përfaqësoj këtë, do të fitoj dhe do të ketë ngritje në skenën politike, por synimi i SPAK-ut nuk është transformimi i skenës politike, është garantimi i sigurisë si një vend i NATO-s dhe për një vend të NATO-s. Por që nuk është habi që të prodhoj edhe... Mund të prodhoj rrethoja si kurse dhe do të prodhoj, pra ka dhëna që do të prodhoj, por nuk është ai qëllimi kryesor. O, ndërkë, një pyetje të fundit lidhje me një status në Facebook, shumë interesant, lidhje me një publikim të fundit të BBC-s për Zotin Basha. On desha kështu një koment, sepse pash që kishit bërë një interpretim shumë pikant. Pikant, çfarë kuptimi ti dhët? Në kuptimin e njohjes, do më thonë se çështjes, dhe arsyes sepse po publikohet një ngjarje e tillë. Dhe si do të reflektohet kjo në spari, siç edhe kam shkruar, nuk është artikulli i BBC-s, posaçërisht për Zotin Basha. Është Zoti Basha i përmendur në tre fjali nga 300 fjali që janë aty. Artikulli ka të bëjë dhe lidhet me shtigjet sekrete të transakcioneve financiare që kanë arritur të krijojnë në Britaninë e Madhe, disa nga ata që mund të quhen oligark ose njerëz të pasur, të pasuruar me korrupsion apo me abuzim në vendet e tyre. Emri i Zotit Basha dhe i Partisë Demokratike ka dalë si rrjedhoj kur është folur apo hetuar për një person që quhet Maxim Trofimets, që është rus i lindur dhe banuës në Moskë, pra nuk ka dalë si synim i drejt për drejt dhe i posaçëm ndaj Zotit Basha, sikurse ka dashur ta paraqesë partia e Zotit Basha dhe ajo çka ne dim është që çështja pak a shumë është sqaruar në lidhje me origjinën e parave, që nuk janë para ruse. Pra ka legitimitet dhe bazë të themi sot se nuk janë para ruse. Por ne nuk e dim se çfarë parash janë, sepse Zoti Basha nuk e ka qartësuar se nga vinë ato para. Njëherë ka deklaruar se janë donacioni 100 shqiptarë amerikanëve. Dhe nga borri i parlamentit, para pak javësh, ka deklaruar se origjinën e parave duhet ta kërkoni në listën e të ftuarve në dasmën e Zotit Shkëlqen Berisha. Pra Zoti Basha ka detyrim të thotë cili nga ata të ftuar në dasmën e Zotit Shkëlqen Berisha i ka dhënë ato para. Pra kjo nuk është sqaruar deri më sot. Është sqaruar diçka në lidhje me a janë apo jo donacione ruse, pra a janë para të prodhuara dhe dalë nga Rusia, por nuk është sqaruar se nga vinë ato para dhe kush i ka paguar. A nuk e thonë sepse kanë frikë ligjin shqiptar, sepse do duhet ta deklaroni në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Mund të jetë edhe kjo, nuk e dim. Por dënimi ose pranimi i fajsisë nga ana e agjentit të FBI-s McGonigal na ka sqaruar që Edi Rama ka iniciuar një hetim të padrejtë ose jo ndaj Zotit Basha, ose ka paguar për t'iniciuar hetim. Kjo është tashmë e qartë. Kjo tashmë është e qartë që Edi Rama ka paguar, por kjo nuk e mbyll çështjen e origjinës së parave. Nëse jo nga Rusia, nga kanë shkuar ato para në Amerikë? Aty thuhet që kanë shkuar nëpërmjet të Binjata Trade të një biznesmeni rus, Maxim Trofimets. Këta na thonë që kanë shkuar nga lista e dasmës. Herën më përpara na pati thënë që janë donacioni shqiptaro-amerikanë, pra ne nuk e marrim vesh. McGonigal nuk ka sqaruar origjinën e parave. Ka sqaruar që është iniciuar hetimi pa drejt, por jo origjinën e parave. Në fakt ka sqaruar edhe faktin që nuk kanë lidhje me Rusinë. Po pra, nuk kanë lidhje me Rusinë, është sqaruar, por cila është origjina e parave nuk është sqaruar. Akoma nuk e dim. Silvana, nëse keni një koment në lidhje me këtë, nëse e ke ndjekur së fundmi. Të them të vërtetën, nuk e kam ndjekur. Di që është kërkuar për financim me para të ruse, nuk e di nëse është vërtetuar, kam përshtypjen që nuk është vërtetuar. Ka dy vendime gjykatash që e kanë hedhur poshtë, edhe një vendim gjykate në Shqipëri dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, domethënë është mbyllur një hetim brenda FBI-t, por gjithsesi un jam limitet e kohës, thjesht thash se mos e gëndjeru këtë çështje. Unë falenderoj që të kisha në studio. Faleminderit juve, është kënaqësi. Ishte kënaqësi. Indrit, të falenderoj që të kisha në studio. Si gjithmonë, ishte kënaqësi. Të nderuar qytetar, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sonte nga unë Red Varaku, natën e mirë.